Vendimi i Bashkisë së Tiranës për largimin e 3 hektarëve nga tregu i fruta perimeve te kishu Uzina Dinamo është kundërshtuar rash për nga 3 hektarët që kanë ngritur bizneset e tyre. Ata thonë se kanë të gjithë dokumentacionin e nevojshëm për të vazhduar në mënyrë ligjore aktivitetin e tyre privat, ndërsa thonë se spostimi i tyre bëhet për interesat të ngushta të Bashkisë së Tiranës. Sipas tregtarëve, bashkia ka ndërtuar një treg në dalje të Tiranës, por largimi i tyre në këtë zonë do të sillte falimentimin e bizneseve. Tregtarët paralajmërojnë protesta pranë institucioneve shtetërore, ndërsa i kërkuan kryeministrit Edi Rama zgjidhjen e kësaj situate. Jo, më qoftë larg me largu për këtë. Ne kena 14 vjet që kena lënë jetën këtu. Do ikim, ku do shkojmë ne? A kena ku shkojmë? Ne majmë fëmijët me bukë këtu. Nuk duam hapësirë tjetër, kena hapësirën. Shumë mirë kena hapësirën këtu. Ç'na duhet hapësirë tjetër ne? Ne jena mes Tiranës më. Treg mes Tiranës, pse do të shkojmë fshat në Kashar? Ne jena mes Tiranës, tregu me, e kena ndërtu në garaj shpirti këtu. Po, për interese, ka interesat e vetë ai, nuk më duhen interesat e Saliut e të bashkismu, më duhen interesat e mija. Mas ekstrem, dalin gjithë rrugë, qovë dhe para kërmisis, bashkis, do t'ja ke herë rrugë ligjore, sepse kjoj trega është licensuar me kushte, me parametra, shumë shkëllqyra. Vendim qesharak, absurd, thot mjullë tregu, me që mënyrë? Ku ti çoj këta njerëz? Edhe sikur të mbyllë ky treg atje. Ai tregu që bosh poshtë, ajo bosh 200 vete, 1-300 tregtar. Kryetari i Shoqatës së Mbrojtjes së Tregut dhe Tregtarëve Alfred Boriqi thot për kanalin 7 se vendimi i Bashkisë së Tiranës është i paligjshëm. Sipas tij bëhet fjalë për zonën B të tregut në ish Uzinën Dinamo, ku vetëm dy biznese janë konstatuar me probleme higjiene sanitare gjatë kontrollit të bërë në muajin gusht, problem i cili sipas tij tashmë është rikuperuar nga tregtarët. Dinamo Sha nuk ka aktivitet tregtar, por vetëm aktivitet qiradhënës. Pra, inspektoriati sanitar shtetëror erdhi, konstatoi ato defekte, na la detyra, të cilat po realizohen më së miri. Diskutojmë për datën 22/8. Policia bashkiake, duke pasur një vendim për mbyllje të pjesshme të kapanonit B, erdhi përpara 3 ditëve dhe deri dje në darkë ka marrë masat e saj për mbylljen dhe për ekzekutimin e këtij vendimi. Problemi ynë është, a ka policia bashkiake një urdhër bllokimi? Kjo është pyetja e parë. Pyetja e dytë, që ka të bëjë me anën sociale të problemit, është se si mund t'i lëmë ne pa punë 22 biznese? Në zonën B të tregut në ish Uzinën Dinamo ushtrojnë aktivitetin 22 biznese, ndërsa shumë tregtarë të cilët shesin në këtë treg thonë se e kanë atë të vetmen në mundësi jetese. Ndërsa në të gjithë tregun e ish Uzinës Dinamo janë të vetë punësuar rreth 500 persona si dhe 300 biznese, të cilët janë regjistruar në Bashkinë e Tiranës dhe që paguajnë të gjitha detyrimet.